Përshëndetje gjithëre shikuesve, në rubrikën Opinion, jam me Zotin Fatos Lubonja, përshëndetje mirëserë dhe të Lubonja. Përshëndetje, një sërë gjeta, tot i math. Një komend do duhet ta bëjmë tani për hapin e fundit të deklaruar nga Zoti Berisha, pra ajo që prite, që frite, për nuk ishte qartë si do ndodhte, është një koalicion me LSI-n, i grupit rithemelimit Partisë Demokratike, LSI-s pra dhe po shikohet mundësia të Zoti Berisha i partive të tjera. Është ky një hap me vlerë taktike të mirë për këto forca, për këto dy grupime? Shfiton njëri dhe tjetëri nga kjo gjë? Po, besoj se po. Aman bashkë me primaret që janë nevojshme, sigurisht janë në një kontekst interesi për të krijuar një imazh sa më të mirë. Po përfiton politika nga këto. Koalicioni besoj se ka mirë sepse unë kam gjykuar gjithmonë që ne s'kemi pas nevojë për të përçar këto partit, po përkundrazi, për të bashkuar plus mundësisht duke thirrur dhe tjerë. Edhe në këtë aspekt është edhe një provë për të parë se sa forcë ka, domethënë ky koalicion për të parë edhe raportin me PD-n që mbetet e Bashës, më them, se unë flas PD e Berishës, PD e Bashës, më shumë më vjen më përmbar që të them. Pash Shkodrën më duk interesante kjo situata në Shkodër, nuk dim se sa pjesëmarrje ka marrë, ka pas vërtet, se sakt nuk e dim. Po, sfida e opozitës është shumë e madhe, shumë larkë, se ne po merrem me opozitën kemi kaq kohë, apo jo, s'po merrem me qeverinë, sikur qeveria s'ka nevojë për opozitë, ka nevojë vetëm qeverisje e qetë, siç thoshin dikur për Ramën, lërni të qeverisë këtë, se ky i di vetë punën, s'ka nevojë për kritikë. Po ja, kështu më duket, ku di unë. Po nga që i kemi thënë gjitha për qeverinë, ndoshta s'na ka mbetur gjë tjetër pa thënë po. Po qeveria prodhon për ditë lajmë, lajme të rëndësishme. Po, besoj unë, lajme që janë për të kritikuar, edhe, ave, këtë unë, kjo historia e inceneratorve, unë nuk e di si përmbaron, po ajo është skandal. Se sa ko ka që flasin për 21 janarin, ave, sa ko ka? Që kur? 700.000 euro ishte pazari atje. U dojtë Shqipëria, u vranë 4 veta për 700.000 euro, ishte pazari. Logaritë që këtë pazarin e incineratorve që janë brëndat gjithë ta. Së ndodhë asë gjë, shqiptarët asë gjë. Atëherë dollën, protestuan, u vranë, u prejnë, u ashtu. Ta shi së ndodhë gjë. Se nga që qeverisë mirë Shqipëria, nga 700.000 në 400 milion, si shtonë është shifra përfundimtare e incineratorve, që i kanë marë ca trafikantë që smerët ve qa janë, se s'po them trafikantë, për nuk e di qa janë, po që kanë ikur me fjalë, njerës të ikur. Edhe së ndodhë asë gjë. Atëherë, pëse të flasim ne? Kotë? Për qeverinë? Flasim për opozitën. A, kanë dalë? Flasim për opozitën, qeveria rrje qetë, ka dhe ambasadorin amerikane nga mbrapa që i bën propagandë, edhe e në regu fare. A dollën dhe atëre për 700.000 euro të shpytja? Po jo, mës do... Shiko, a edhe atëre problemë, është nuk është se dollën për 700.000 euro. Se pas ta i rëmë pushtet me atë që dollën. Po për pushtet dollën, ore, se po të kishin dalë për 700.000 euro, dhe ata nuk shkoni e 400.000 euro të ni. Po zdo ishtë firma në shpi, pas te, po të kishin... Po ata ishin të instrumentalizuar, kuptohet, por ta kam fjallën që gjithësësi një ndjeshmëri kishte më shumë. Opinioni, gjitha, kishte ndjeshmëri, se punoj edhe me opinioni, ndjeshmëri në opinioni, tani opinioni është... Bret Koca e futur në kazan e ngrofur gradualisht, që kemi dhe njerë, tani ka rritë 90 gradë edhe s'del më, ta ka ngordë atje. Si pas ju, qëfar pëndodh me opozitën tonë që në 25 prill, kur ishte mundësia që gjithë opozitët të mblidhej në një listë për të maksimizuar shanset për të fituar, pra LSI-ja bashkë me PD-n, kur PD-ja ishte dhe Basha dhe Berisha bashkë, dhe s'kishte asnjë ndarje, nuk arritën dot të futeshi në një listë,
Ndërsa tani që Partia Demokratike është bërë lëmsh, futet një pjesë e Partisë Demokratike me LSI në një listë me kandidatët e kësaj pjesë të Partisë Demokratike, dalin të dy anëve. Është pak e çuditshme gjithë kjo. Sepse janë shtuar armiqtë të përbashkët, do thojë unë, për Bashën dhe për Metën. Brishën dhe Metën. I ka bashkuar dhe Basha, tash. Nuk i bashkon, se ai thot trekëndës i Bermudës, thot. Ai është ndarë nga këta, se i ka llogaritur që do t'i fusi Amerika në burg dhe është ndarë nga këta dhe ka partinë vete, se do t'a marrë unë tani gjithë opozitën me vete. Por, që të themun? Me jam thuaj ti, si e gjukon se nga herë juve së bëni komente, bëni vetëm pyetje, po pyetjet janë më të rëndësishme, po nga, se së përgjigjet nga herë. Ishte kollaj, në fakt ka një problem këtu. Problemi është që me sa po kuptoj unë, sepse më shkojnë mëndje, a i ligji që ndroj Rama ishte për zgjedhjet e përgjithshme, por nuk është për koalicionet, apo jo? Se këtu, pse ka mundësi të bëjnë koalicion këta atëherë? S'kishin mundësi të bëjnë koalicion? E dini ju? Se... Ja, kishin dhe atëherë mundësin. A, po duhet një emër tjetër? Jo, duhet bëni një listë për bashkët. Po këta s'do bëjnë listë për bashkët? Pse këta, tash këtë unë nuk e di dhe më mungon informacioni, nëse në përzgjedhjet lokale është një rregull si dhe përzgjedhjet e kombëtare, apo është ndryshe? I njëjti rregull do të jetë. Sepse në qoftë se është i njëjti rregull, atëherë këta mund të shkojnë me koalicion Shtëpia e Lirisë, siç kanë thënë. Por ka një problem ama. Se sipas asaj që di unë nga zgjedhjet e përgjithshme, ti si ndatë do të më sa ke ti e sa ka aji? Jo, me një kandidat do të dalësh. Po. Në koalicion me një kandidat. Po. Por atëhere, kush e ndanë shapin nga sheqeri se sa janë të PD-s këtu send LSI-s për ta matur me Bashën? Këtu nuk do ndanë. Veten? Këtu nuk sepse do... këtu një nga provat e mdhaja që nuk ka... Nuk do ndanë. Po t'ishte zgjedhje dhe për këshill bashkiak, aty do ndaje shapi nga sheqeri. Po, këtu votohet vetëm për një njeri, vetëm për kryetar bashkia. Kështu që nuk do ndahet. Do të thotë, ky grup votash. Ky është një handicap për që aty nuk do kuptohet sa vota janë për Berishën, pra për sfidën, po pra, për sfidën që ka Berisha me Bashën, për të parë, besoj se gjithsesi do duket sepse do duket të paktën diferenca midis votuesit që kërkon një opozit Berisha Meta, pak më shumë dhe që është me këta që kryesisht janë Berishës, mendohet, po për shembull disa qytete që dihen se sa ka zgjedhur ose ja mund ketë dhe një, shumë. Dhe sa është Basha nga krau tjetër, sa peshon Basha. Por do të ishte më fair që të ishte ndarë, por në këtë rast humbet kjo, humbet koalicioni. Në kuptimin e humbet fuqinë. Unë mendoj që se di tash edhe kam pikpyetjet e mia se sa këta politikanë të vjetër mund të krijojnë një lëvizje të re që të arrin të bashkojnë pastaj se pashë të Bartës Pajiun që tha unë duhet të bashkoj gjithë opozitën, kishte deklaruar që është në Shkodër. Sa arrin ai të bashkoj gjithë opozitën plus të thith dhe tjerë për të bërë nesër si më thënë opozit kundër Ramës. Nuk e dim, ta shikojmë, me që i provë është kjo. Unë i shoft lodhur shqiptarët, të dorëzuar. Ne vazhdojmë elektorati dhe bisedat, vazhdojmë të përqëndrohemi të kush, kur flasim për alternativat, dhe jo të çfarë. Pra ne jemi Berisha, Meta, Rama, Basha, po në fakt ta janë emrat përveçëm. Ne nuk diskutojmë çfarë alternative po vjen. Po. Diçka më liberale, diçka më konservatore, diçka më e majt, diçka më e qëndrës. Nuk flitet fare këtu. Këta emra që ne krahasojmë me njëri tjetrin, çfarë përfaqësojnë si alternativa politike përveç emrit të tyre? E vërtet. Ky është handicap i madh që ka pas opozita, sepse unë kam thënë gjithmonë, kanë qenë gjitha parti oligarkësh. Kanë përfaqësuar oligarkët. Në basë
shpresave për të parë në lëvizje që dalë antë kundra oligarkis për pjesën e brisht, kam arritur deri në zgjidhjen e fundit që më mirë pluralism oligarkik se sa monizm oligarkik, ku të gjithë oligarkët shkojnë me një parti si që pëndodhë tani. Por këto janë parti oligarkësh. E provonë edhe faktis që Berisha nuk ka shumë ndjeshmëri, po themi, për të folur për oligarkin, me saj gjojnë kur flet në këto. Por, ajo që i dalon, është kjo, tashit, sakt nuk e dim, sepse këta thonë që Berisha e bën për vete, Meta e bën për vete, po, sa është që instinkti popullor ndjen që këtu ka një opozit të shitur, që ka shitur veten, që ose mund thuhet, për një tek regjimi, në një farë kuptimi, pra për të bërë fasadën, për të ndëjtur qetë, për të bërë butë, për të qenë urt e butë me opozitën, si që ka dashur Edi Rama me i fjalë, me edhe mendime amerikane, sa është kjo, reagim ndaj kësaj tani, që s'ka të bëjmë më fare as me kë përfaqësone, për të qinë luftone, me qarë ideshe me gjitha. Domthonë, është një ide që po na kap një parti shtet, dhe duhet çlirohemi nga kjo parti shtet, dhe në momentin ku duhet çlirohemi nga kjo parti shtet, kjo është themelore, ka të bëjmë me liri dhe me demokracit, me themelet e demokracis. Pastaj fillojnë ndërtojnë katet, kati par, kati dyt, kati majtas, kati djathas e lëvizjet. Ne s'kemi arrit akoma këtu, ne kemi bërë për kundrazi, për mendimin tim, hap prapa, ne kemi shkuar nga pluralizmi oligarkik, që kishim, parti oligarkës, që kush kishte pare, kush kishte këshu, kishte televizione, njëri mbështeste njërin, tjetë tjetërin, edhe lune dhe mashtronin gjithë popullin për të marrë këta dhe bëjë një, po një hapësirë kishte më shumë, me thëndrejt, edhe për ne që flasim, po edhe për popullin kishte më shumë hapësirë. E thash në 21 janar, dollën njerëz, gjithsesi u bë gjithë protestë për 700.000 euro. Tani janë milionat që luhen edhe s'lëviz me njëri. Apo jo, në këtë aspekt pra, mendoj që kemi bërë hapa prapa, palet që thonë këta Soreka e tjerët, evropianët që keni bërë hapa para, përsa e përket lirive, drejtëve dhe demokracis, kemi shkuar shumë më të ebër drejt një regjimi dhe këtu mbetet për hapat më teshën, pastaj kur të hapen, krijohen hapësira, dalësh nga një parti shtet, që po këto në një pluralizm po e quaj oligarkik dhe i herë, që të fillosh të krijosh hapësira më shumë, në kësaj teze jam. Ka që thonë që jo, le ta marri Rama mirë të bëtë, pastaj të krijoj një lëvizjere. Unë nuk e shofë kështu, se shofë realishtë. Dikush më thotë që të bëhet më keq, që të bëhet më mirë, që thonë, ta marrë gjerë në fund, ta qoj deri në zero. Pa jo, zeroja ku do filloj ai, prap do bëjnë një lëvizje si punë në Thenjishit, që sprovoj demokraci. Për di shka mundo, unë nuk e di. Them drejtën, jam i pa qartë për këtë, po unë e shofë që më hapin prapa, unë e shofë kështu, që është hapë prapa. Më mirë në pluralizm oligarkik, pra, përgjigje juaj, nuk jam dëshpëruar, po pjesa tjetër e popullit, ndoshta, ndjekë më shumë prapë dhe me instikt, për të bërë dhe në qikë më mirë. Ja u bënë primare tani, për shemull, u thanë që i kanë dalë nga baza, këta. Ndoshta e cë dhe këshu, po nuk besoj shumë. Si qartë, as Berisha si qartë. Premtoja të erët godas oligarkët, u lidhë me oligarkët në 2003. Nuk është një taktikë, nuk është një parim. Është gjithmonë ajo që thonë, bënë opozita kur është në opozit, me fjalë, parë arë në pushtet, që fletë atë që do popli, dhe kur vjenë pushtet, bënë atë që duan ata oligarkët që kanë pushtetur, dhe që duan dhe vetë për të pasuruar. Deri këtu jemi. Është demokracia në i moment vështirë. Sot flasë jo vetëm për kushtet tona apo trajonit tonë, po edhe për presionin që do duhet vinde nga jashtë, që ne jemi mësuar në vitet e pare që në vinde i presioni madhë jashtë, në kushtet ku ndodhet perëndimi sot për balë sfidave të mdhaja shumë forta, si që është për balëja me Rusin apo me Kinën, ku ne kemi parë qarje edhe brënda vetë aliancës perëndimore, janë të kryesuar nga lider në momentet vështira politike të gjithë me
mbështetjet opinionit të rënë që nga Boris Johnson, që i kërkoj doreqa Macron është para zgjedhjeve, në Gjermani është një qeveri e re, Biden gjithashtu ka pik shumë tulta në opinion, para arsit i Biden kishte pik shumë tulta në opinion, në ishin rekorde njëri pas tjetrit. E ndjejnë vëndet si ne këtë munges që kanë halet të tjera më të mdhaja se sa të eksportojnë demokracitë të shqip? Po, mendimi im është ky që Shqipëria gjithsesi është një karikatur e asa që ndodhë në përëndim në shumë aspekte. Dhe ajo që ka ndodhur në përëndim, sidomos këto 30 vjetë mas luftës ftohtë e këtej, me sistemin neoliberal edhe globalist, është që ka mbaruar, si me thënë, ka fituar garën midis se kush është primare, politika apo ekonomia, e ka fituar ekonomia. Revolucioni industriale englez, thot Hobsbawmi, dhe jo revolucioni francez. Dhe ç'a nënkupton kjo? Kjo nënkupton që ekonomia bëhet, ju kujtohet edhe Clintoni, economy first, është ekonomia është marë budala, ajo është. Domthonë, në thelbin e vet ç'a është ajo? A ka qenë që politikanët gjithnjë më shumë bëhen menaxher të interesave të ekonomisë dhe kryesisht menaxher të interesave të oligarkisë që ka fuqinë ekonomike. Dhe kjo e dobson politikën. Ne jemi karikaturë e kësaj, sepse atje të paktën ka ekonomi që ndosh, këta janë menaxherët krimit pastrimit parave, krimit organizuar, ke parasysh që ekonomi e ka këtu, menaxherët të kujt janë këta, Edi Rama me shok, një pallat, një vot, që thosht atere edhe Ilir Meta. Tani, në këta aspekt bashkëshoqëru si kësaj situate, ku politikanët pra bëhen menaxherë, është edhe humbja e fuqisë partive së organizime dhe dalja përmendimit e liderëve që dalin, del një lider dhe ai lideri i përfaqëson gjithë, që çon drejt një lloj autoritarizmi dhe në perëndim. Doli Trumpi, është Trumpi, Amerika e ka këtë. Bile Ajca, për shembull, Noam Chomsky kur flet edhe për Trumpin thotë se Amerika është në protofashizëm. Thotë Noam Chomsky, një nga intelektualët më shquar amerikan. Protofashizëm. Pra, është kjo prirje që vjet re gjithandej. Dhe unë mendoj që me qënë se është kjo prirje, ku lideri, si më thënë, anashkalon partin, është lideri që identifikohet me partin, që është rritur kjo, se s'ka qënë kështu ka që fort, ka dhe më pak ndjeshmëri edhe për ne, me që thatë ju me i fjalë, që a i kontrolë që nga bëjnë ne, të pranojnë më kolaj. Para ca kohë, se unë e kam dhe cituar, ky Draghi, kur ndodhja i incidenti me i Erdoganit me Ursula von der Leyen, incidenti Karikës. Po, i Karikës, e tha është diktator Erdogani. Dhe duke e komentuar këtë thënje të Draghit, një historian, Alessandro Barbero, shumë e rëndësishëm figurë në Itali si intelektual, e pyetën, tha, po mirë, tha, po problemi ju në është të këfjallë, tha, që i themi, tha, se, do me mirë që u tha, po sa rëndësi ka fjallë, tha, se një gjë është të thua është ti dhe të harrohet nesër, tha, dhe një gjë është që kur ti thua ky është diktator, ti të mash qëndrim si shtetë dhe të kesh qëndrime. Edhe ky ishte me iden që këto janë fjallë që hidhen kështu, ta shti, ka humbur kuptimin dhe fjalla e këtë republikanve. Në këtë aspekt është kohë e diktatorve, e autoritarve, pëndë themi. Dhe të rëbëjmë falem dhe e që ishte. Shkojmë në publicitet, vjonë Sport News me NGP, për në shikim të këndë shumë.